Çifti më i komentuar për momentin sigurisht që vazhdon të mbetet me Mevlani dhe Ledjana. Të dy janë shumë të pëlqyer nga publiku, si Mevlani ashtu edhe Ledjana. Mevlani dhe Ledjana sigurisht që mbeten dy ndër personazhet më të ndjekur dhe më të pëlqyer të momentit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. I gjithë publiku dhe fansat e tyre dëshirojnë që ata të dy të rikthehen sërish në krahët e njëri tjetrit dhe padyshim, të gjitha momentet e bukura që ata kanë kaluar brenda në program vazhdojnë të rikthejnë fanpage-et e tyre në memorien dhe në kujtesën e tyre, që të mos harrojnë se çfarë kanë kaluar në atë program. Në një video të shpërndar kohët e fundit të bërë virale këto ditë, është një thënie e Ledjanës e cila përmend personin i cili e mërzit së tepërmi dhe sigurisht përmend personin që sapo e sheh direkt qetësohet. Dhe ky person është po i njëjti, është Mevlani, personi që e mërzit më së tepërmi dhe personi që e bën atë më të lumtur. Se si ndihet Mevlani në këtë momente kur sheh këto video? Çfarë lloj ndjesish përcjell tek Mevlani kjo video e Ledjanës? E thën kohë më parë brenda në program, një deklaratë shumë e bukur dashurie. Të shpresojmë shumë që këto fanpage të cilat janë vënë në lëvizje dhe po mundohen çdo ditë më tepër të sjellin momente dhe çaste të bukura gjatë kohës në program, të shpresojmë që t'ia vlej për diçka dhe Mevlani të marrë guximin dhe t'i shkruaj i pari Ledjanës.